Mbi 2200 rrënjë kanabis janë zbuluar dhe asgjësuar orët e fundit nga policia e Vlorës. Bima narkotike ishte mbjell në 20 parcela, në zonat të thella të qarkut, në fshatrat Lapardha dhe Romës. Ndërkohë në Kurbin, policia ka gjetur dhe asgjësuar 260 rrënjë, të mbjellura në vendin e quajtur Fusha e Gurthit, e vendosur mes fshatrave Shemri dhe Mafsheq. Burimet nga vendi ngjarjes bëjnë me dije se bimet ishin të mbjella në 5 parcela të vogla. Dërsa në aksionin e zhvilluar në Kolonj, në afërsi të fshatrit Luaras, policia ka gjetur dhe asgjësuar rreth 50 rrënjë kanabis, të cilat ishin mbjell në vendin e quajtur Përroi i Bushit. Vetëm ditët e fundit numri i rrënjëve të zbuluar dhe të asgjësuara arrin në mijëra. Shkodra dhe Vlora kanë rezultuar si zonat alarmante të kultivimit të kanabisit, pas parceleve të zbuluara në zonat të thella të këtyre dy qarqeve. Në këto zona, policia po punon për identifikimin dhe kapjen e kultivuesve të këtyre bimve narkotike.